Fantastik, jo ke që premton shumë. Premton shumë kjo kjo bisedë. Ne nuk kishim si të na shpëtonte Ilire dhe e gjetëm kudo që ishte dhe e kemi tani në Skype. Ilir, mirëmëngjes. Ilir, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Komplimente në program. Natyrisht për gjithçka të mirë dhe të shijshme që duket që ti bën, por që na trego pak si nisi ky rrugtim i yt. Ti studioje për ekonomik apo jo dhe më pas le gjithçka dhe bajte në Itali. Në vitet e para, me lat jam bështetur të familia ime, studioja dhe punoja. Në ato vite ishte bëj bumi me fjallën basi shqiptarët e parë, jardën punuan, filluan të rriteshin të hapën ato aktivitetet e tyre, me fjallën ndoshta ishte pak e efekti zinxhir. Edhe unë duke mbështetur të vllai ime, ndosëm në fillim, në 2005 kemi hapër pizzerinë tonë të parë. Që atje kemi punuar shumë fort në vitet e para. Mbas disa vite shapëm një tjetër dhe pastaj në 2011 kemi blerë restoranti, në 2010 kemi hapë restoranti. Me një fjallë, tani kemi dy, për mërë para kemi pasur tre pizzeri. Pa e kishe talent i lirë këtë punën e punimit të brumit, do më thënë se do një nuk mësohet, jo gjithë më të mësojnë, shu që besojnë. Jo, unë kam pasur një gjendë për një si gjithë dollë e që bëja për pijë që të isha perfekcionistë. A e kuptoj. Ta bëja sa më mirë të mundesha. Po. Do më thënë, kam vështirësi që kur bën një pizzë, bie edhe ndashuri, ose me fut edhe emocionin, edhe pasionin, nuk është vetëm çështje teknike. Besoj çdo lloj pune që bën, kur arrin ta bësh mirë dhe pastaj merr dhe komplimente, ndihesh dhe pak i realizuar, pak i kënaqur, e kupton? Sigur, njësoj sigur të punosh, të tashajm punë, pastaj nuk ndihesh i kënaqur. Se ke shkuar aty ku është origjina dhe zemra e pizzave dhe i ke sfiduar, madje duke thënë që shiko se un kam një ofertë për ju dhe hajdeni te un. Do të thënë produkti ka qenë aq i mirë sa ka sfiduar dhe ata italianët apo jo? Është e vërtet, madje un kam pasur në këtë konkurs kam pasur edhe shumë për krajin e zonës tu sepse restoranti im është në krajin e Friuli Venezia Giulia. Që është një zonë relativisht malore afër Triestes ose Udinës. Dhe të shkosh në Napoli me produkte nga mali, thuash, të fitosh në Napoli, me të konkurrosh, të sfidosh napoletanë, produkte nga mali nuk është gjë e vogël. Edhe për vetë friulanët, kjo është me lafë një lloj kënaqësie, kur e morëm vesh të lajmin në fjalë sepse në një farë mënyre unë kështu po promovoj dhe produktet friulane. Ka dhe një lloj konkurrencë midis tyre, pra brenda krajinave në Itali për sa takon pizzës apo jo. Po mirë, Ilir, çfarë ka të veçantë pica jote? Për shembull se kam përshtypjen unë që italianët nuk kanë lënë gjë pa shpikur në lidhje me pizzën dhe me të drejtë është nga krenaritë e tyre dhe një krenari kombëtare. Me çfarë vjen ti ndryshe? Çfarë sjell ti për shembull që ata nuk e kishin më parë? Ku qëndron pica ime të paktën këtu në zonë, po edhe në Napoli, kjo lloj pice ngjan me pizzën napoletane, por kjo është një hap më lart si thua. Se, çfarë ka? Sepse dikur maestro napoletan ishin maestro dhe thjesht që bënin thjesht një punë manovale, pa e studiuar. E kupton, shikonin kohën dhe thoshin po jet kaq miell, kaq ujë. Ndërsa tani ka hyrë kaq shumë informacion, kaq shumë shkencë tek pica. Çfarë bën ti për shembull? Çfarë bën? Tek pica jonë për shembull ne nuk përdoret më ai brumi klasik që përdorej dikur, por bëhet me hidratim shumë më të lartë. Edhe me një fermentacion shumë të gjatë. Në këtë mënyrë, duke pasur një përqindje shumë të lartë uji, edhe vetë fermentimi me një fjalë është shumë i aqeleruar, shumë i shpejtë, shtimi i limitimit. Po çfarë i bën brumit? Bën më të shishëm? Bën më të shishëm besoj apo? Kjo e bën shumë të shishëm edhe shumë të lehtë. E kupton, kjo ndikon, siç ju thash, ne këto gjëra na i shpjegojnë inxhinier kimik, inxhinier ushqimor. Ka kaluar ajo koha kur ta mësonte thjesht një maestro i thjesht na mllaf manoval. Ja kuptoj. Tana kanë po e studiojnë picën nga ana kimike, si funksionon fermentimi dhe si funksionon edhe shpërbërja e sheqernave nga të përbërë në sheqerna të thjeshtë në mënyrë që organizmi të mos ta ndiejë. Unë kam parë një dokumentar. Të mos ndodhi ai efekti që thonë që piva ujë gjithë natën sepse janë grapicë. Kam parë një dokumentar ku kishte shumë bënte edhe vendi ku qëndronte brumi, ku flinte brumi, pra do duhet ishte një kovë druri, duhet ishte një errësirë, duhet kishte një temperaturë të caktuar, duhet që të dritë mos kishte shumë dritë. Ajo copa që hidhet përsipër ishte pak e lagurt, mos ishte e thatë që të shkurtë brumin. Po, gjestionale, gjestioni me lafë menaxhimi si thua i brumit në mënyrë që fermentimi dhe shtimi i mikrobëve sepse maja e birrës është thjesht një mikrob me fjalë, që ti garantosh jetën. Dhe të krijoj atë me lafë kur maja e birrës me lafë ushqehet me sheqerin që gjen brenda në brum, kjo krijon një lloj gazi brenda një lloj ajri. Në pjekje, pastaj fryhet. Kemi pizzën. Kjo është pica. Kjo pica napoletane ti ndjen thjesht ajër, ndjen shumë të lehtë. Kjo pica me cilën ti po konkuron, në pamje pare shumë e bukur njëherë.
bën shumë figurë, kryuar kështu si lule, si trëndafil. Besojmë prosciutto është ajo që ka si për pizza, çfarë ka të veçantë? Cilat janë ingredientët për bërësit? Kjo pizza është tani në Itali shkojnë shumë në modë me fjalë pizza me kremë, ndërmend të salcës i hedhin kremë. E mbaj pak atë pizza me... në regjia, ju lutem, tash pak ta shohim duke e parë se ndërkohë që komenton edhe Iliri. Po, atëherë pizza është me kremë kungulli. Pastaj mbi kremin e kungullit, kremi i kungullit që është në vend të salcës, në vend të pastaj ka fior di latte mozzarella. Pastaj ka kërpudha porcini të freskëta. Okej. Okay. Spek di sauris, janë këto si trëndafila me këtë prosciutto në tymosur, që është shpikëri i sezonit sot friulit. Djath montazio, të cilin unë nuk e kam hedhur si përdoret u friuli thjesht si cop djathi, por e kam elaboruar pak dhe e kam me pana dhe bëhet në formë spuma, këto që ngjajnë si tip torte. Po si të vjen kjo, si të vjen ky frymëzim për këto lloj ingredientësh, Ilia shpytja? Pra si kombinon bashkë ta ingredientë? Edhe pizza me fjalë të kohët e fundit po bashkunon shumë me kuzhinën. Kuzhina gourmet me fjalë ka gjetur një lloj abinimi të veçantë me picën. Dhe kanë arritur me një fjalë që produktin jo më si dikur që thjesht e merja dhe e mbështesim mbi pizzë. Tani kam dëgjuar që edhe pizza të gjitha këto, pizza e skuqur po bën namën tani, është një lloj trendi në Europë. Po pizza e skuqur është tipike napoletane si produkt me një fjalë, po ka po përhapet shumë, është e vërtetë. Është interesante sepse ne shqiptarët kanë përshtypjen shikojmë që në Shqipëri ti e di besoj që në Shqipëri ka pizzeri pafund edhe le të themi që pizzajolët shqiptar janë vërtet të mirë, besoj unë. Ne kemi parë edhe në Itali ku kemi ardhur të shqiptarë përgjithësi janë shumë mirë. Po, më që po flasim për pizzën tani nuk e di si vlerëson ti shqiptarët. Pizzajolët shqiptar i vjen përgjithësi. Të them vërtet, unë vi shpesh në Shqipëri, po thuhet çdo behar. Të them vërtetën, unë shikoj një shkallë më lart kuzhinën në krahasim me pizzën në Shqipëri. Kuzhina për mendimin tim do jetë kopjuja ose fotokopjuja më e mirë e kuzhinës italiane në gjithë Evropën, mund ta gjesh vetëm në Shqipëri. Mendon që kjo ka ardhur me vërtet është shumë lart për faktin, po edhe për lidhjen që kemi ne me Italinë dhe për lidhjen kulturore, ushqimin, klimën si thua, sepse jugu jon me jugun e Italisë jemi pothuajse njësoj, e kupton? Unë shikoj shumë gjashmëri edhe nga ana kulturore ne me jugorët e Italisë jemi pothuajse njësoj. Ke menduar të hapësh në Shqipëri në një po themi pizzeri? Të them të vërtetën, unë lidhje me këtë Akademi Napoletane, si thua që kam qenë një fat, sepse atje kam njohur jo vetëm pizzajol, po shumicën e instruktorëve të kjo akademi janë edhe, si thua që janë edhe sipërmarrës, po sipërmarrës shumë të realizuar në Itali. Dhe na kam mësuar me një fjalë, jo vetëm të bëjmë një pizzë më të mirë, po edhe mënyrën e drejtimit të pizzerisë me një fjalë në mënyrë më të veçantë. Po ju e drejtoni vetë pizzerinë apo unë me gjithë vllain? Me vllain, po pra, po i qëndroni qëndroni gjithë kohës pra në biznesin tuaj. Po po, unë në situash ditën bëj i ndjek pizzat nga afër dhe natën pastaj një 2 orë jam gjithmonë duke formuar në internet dhe makinë llogaritse në dorë. Mirë, Ilir, ne vërtet të urojmë suksese në këtë. Kur është konkursi? Ka një datë për të Të mërkurën janë në Napoli. Të mërkurën janë në Napoli, pastaj unë shpresoj shumë e lajme të reja, sepse në gjithë të kohë kam krijuar goxha raportet e mira në akademi, dhe me presidentin e akademisë, dhe me këta instruktorët napoletanë, që jam e vërtet shumë të famshëm, dhe shpresoj një të ardhme shumë të afërt që ata ti sjellin Tiranë. Edhe ta hapësh një akademi. Na bëni krenar gjithmonë Ilir për arritjet tuaja, jo vetëm tani por edhe tjetër, sa që ka shqiptarë që kanë ecur dhe ecin me këto hapa, është kënaqësi për ne që dëgjojmë për arritjet tuaja. Suksese shumë. Faleminderit Ilir, edhe forca. Shpresojmë të marrësh vendin e parë. Gjithsesi